10 vite jam e martuar, gjithë kam pas pengesa me burrin, sepse ka ecë me femra tjera edhe saher ka shku me tjera mu më ka rah. Gjatë gjithë kësaj kohë kam duru me shpresë që do të bëhet mirë. Trajtimi i tij ndaj meje ka qenë gjithmonë si shërbëtore dhe asgjë më shumë. E shpesh herë na ka lënë edhe pa ushqim të mjaftueshëm mu dhe fëmijët. Tash, thot, e ka gjetë një jashtë vendit, e cila i ka 4 fëmijë, po donë me shku të ajo tjetra e me mlon mu me fëmijë. A kam gjuna me i lonë këta fëmijë e me shku të baba im, do më thonë me unda prej ti se sun po duroj më. Pytje reale, pytje që pasqyron realitet, fatkesisht. Dhe kjo vije si rezultat i mos edukimit shpirtëror, i mos edukimit shoqëror të njerëzve që të marrin përgjegjësitë që ju takojnë edhe nëse ato nuk ju pëlqejnë. Njeriu, sado që zhvillohet, sado që rritet, merr obligime të reja, merr obligime që nuk i ka pas më përpara, dhe avancimi i tij në jetë, pavarësisht se është pjek apo nuk është pjek, është i gatshëm apo nuk është i gatshëm, ai duhet të tregojë gjithmonë detyrat e tij, duhet të shfaqë obligimet që ka ndaj të tjerëve, nëse ati i kanë ardhur ato detyra si rezultat i pozitës dhe statusit që ka në familje. Në këtë rast, shumë burra janë meshkuj vetëm. Jo në kuptim të burrisë, në kuptim të sinceritetit, të marrjes së përgjegjësive që nuk kanë fare erë, por edhe në kuptimin e një humani si me një të huaj që nga mosha do t'i binte nëse ai do të ishte në një udhtim, do të takohi në fush me një fëmijë dhe kanë nevojë të tjerët për te, pra për atë fëmijë ose fëmijët për atë njeri, kë nuk do duhet ta luante rolin se është kalimtar rasti, pavarësisht se e njeh atë fëmijë apo nuk e njeh. Madje edhe po ta njihte se ai është fëmia i hasmit, është fëmia i njeriut që nuk do ta shoh me sy. Në rastet e tilla do duhet t'i ndihmonte, ta tregonte anën e tij humane, ta tregonte njerëzinë e tij, sepse është më i madh dhe ndoshta ka nevojë ta ndihmojë me ushqim, ndoshta duhet ta kap në shpinë për ta kaluar një prock ose për ta evituar ndonjë rrezik të ndonjë egërsire ose ndonjë fatkesie të mundshme në rrugë, vetëm e vetëm se është njeri, vetëm e vetëm se është më i madh se ai. E çfarë nëse ai është fëmia e tij, edhe biologjikisht? Pra, njerëzit bëhen burra pa u bë burra, pra. Bëhen prindër, baballar, pa merituar nga ky emër asgjë tjetër përpos sa meriton çdo mashkull i çdo kafshe që zhvillohet me pleshmëri. Aq më tepër, pra, kur ky si njeri e ka arsyen, nuk meriton thjesht respektin e një njeriu të rëndomt. Kur ky e ka mendjen dhe nuk e lumë në rolin që do ta lumë të rolin babai për fëmijën e vetë. Një grua, sikur kjo që thot 10 vite martesë dhe të gjitha kanë qenë me probleme, dhe ka përjetu dhunë mbi të gjitha, sepse ai, si pas kësaj që përmend, gjithmonë ka synuar ndo një gru tjetër dhe pa marë parasysh lidhjeve legjitime apo jo legjitime, ai ka dashur dikë tjetër e nuk e ka dashur gruan e vetë, bashkëshorten e vetë, madje. Ai ka krijuar me këtë grua fëmijë. E Zoti e din si është gjendja e tij me eventualisht sipas kësaj që po shkruan kjo me ato gra që ka mund të kishte lidhje apo kontakte.
thjesht. Përveç që ka problem me aspektin e ndjeshmërisë së ti si bashkëshort, ka problem edhe me aspektin e motivit amnor që ka, ose motivit fëminor, që nuk ndijen pra nevoj, afërsi, dashuri për fëmijën, që kjo është shumë e theksuar tek njerëzit e rëndomt. Pastaj jo vetëm këto, kë ditë të jetë pra njeri që del jashtë kornizës të lejuarës, dhe kë njeri pra nuk shikon se çfar vepron për ti e shuar epshet e ti shtazarake. Unë kur e them shtazarake, jo për ta trajtuar atë si kafsh, por të gjithë psikologët do të thonin se nëse njeriu ka raporte, ka kontakte intime me një femër pa pas dashuri, a i është veprim shtazarak. Pra, thjesht, ka jo lidhje martesore dhe është në gjendje të ndroj partnerët e veta për këto qëllime, e haron gruan e vetë. Dhe ja pra, edhe pse tash i ka 4 fëmijë, është në gjendje që të largohet jashtë vendit dhe të shkon të martohet me një grua tjetër që i ka, thot, 4 fëmijë. Halal të qoftë, çdo gruaje e cila do një ekses të caktuar, do një mosparveshje të caktuar, të rallë, qoftë edhe fizike, e toleron dhe nuk e bën çështjen të madhe. Po, pa tjetër, këto janë për t'u përshëndetur. Se jo çdo hidhrim duhet të përfundon me ndarje. Jo çdo mosparveshje duhet të përfundon me prishje të raporteve me ndarje, me lënje braktisë të fëmijëve e tjera. Por nëse dhuna bëhet e shpesht, dhe le që është e shpesht, por nuk ka trot arsyes, vetëm se e shfrytëzon e përsin muskulore, të mos i them mashkullore. Pra, vetëm se është më i fuqishëm, dhe e bën ndaj një personi i cili e ka duru, dhe është në gjendje të duroj, duke e lexuar se kjo s'ka çfarë të bëj, ose kësaj do të në përkëmbë të jeta nëse do të ndahet prej meje gjërat të ngjashme, pra kjo është poshtërsia më e madhe dhe unë i ftoj të gjitha ato femra që të mos e durojnë këtë gjendje, këtë situatë. Nëse nuk ka mundësi që ti të marrësh fëmijët, të kujdesesh për ta, dhe të njëjtën kohë din se ata fëmijë do të mbesin pa kur farë kujdesi, nuk mund të them se nuk ke gjuna. Por nëse je sigurt se ky burr pra nuk do të sillet me ty mirë në asnjë moment, nuk do të ketë qasje njerëzore me ty asë njëherë, atëherë nuk mund të bëj thirje, ose të të apeloj, ose të kërkoj nga ti që të adurosh dhunën, mbi gjitha dhunën, e pastaj edhe mos furnizimin, edhe mos kujdesin financiar ndaj juve dhe ndaj fëmijëve tuaj. Pra thjesht, një gjëtë të tjilë nuk e kërkojmë që të ndodhë, ashtë më tepër në këto kohë, kur ju këtë qështje mund të arregulloni prapë, po e them, me organet e rendë, sepse tashme nuk e kemi atë halën se nëse i lajmërojmë policinë janë të huaj, janë armeqë, janë okupatorët në gjashme, tash janë organet e rendit që janë njerës nga mesi jonë, me qalime që mund t'jen, me vretje që mund t'i kem në gjitha organet, por edhe në drejtësi, me gjitha te, duhet të besohet në to dhe duhet të shfrytëzojmë sepse nuk kemë mundësi tjera më të mira, më efikase se ato dhe dhuna e kanuni asnjëherë nuk kanë qenë zgjidhje e mirë për popullatën tonë. Andaj, a ke gjuna, pra nëse mund t'i përballosh dhe nëse ai nuk të ndonë, atëherë ke gjuna vetëm të kërkosh ndarje, por nëse nuk mund t'i përballosh, atëherë nuk është mëkat të kërkosh ndarje, por mos ungut, mos fol me anim të momentit, mos fol me mdhef, mos vendos në emocion, mbi gjitha, fal edhe namaz istihare, pra lutju Zotit gjithë një që të ta plot mendin ka është më hajrë dhe më mirë për ty, për të armen tënde, për fenë tënde, për
pra për dynjan dhe ahiretin. Allahu e di më së miri.